Pas 2 muajsh të pauzës verore, sot ka vazhduar seanca gjyqësore ndaj ish drejtorit të urbanizmit të Ferizajt Fajgrenca, i cili akuzohet për keq përdorim të detyrës zyrtare dhe falsifikim të dokumentit zyrtar. Gjatë procesit të hartimit të PZK-së Ferizajt në vitin 2017 dhe dy të akuzuarve të tjerë, të cilët janë banor të rrugës Astrid Bytyqi në Ferizaj, për të cilët dyshohet se kanë falsifikuar në nënshkrimet e banorve. Në sesionin e paraditës, në cilësinë e dëshmitarit, ishte i ftuar Ibrahim Musliu, si antar i deleguar i Drejtorisë së Mirëqenies Sociale në Ferizaj, në Komisionin për Hartimin e Planit Zhvillimor Komunal të Ferizajt 2017-2025. Musliu në nënshkrimi të cilit po ashtu figuran në raportin final të shqyrtimit të peticioneve të qytetarve, deklaroi se ai nuk ishte fare në dieni se banorët e rrugës Astrid Bytyqi kishin dorëzuar peticione, por për to kishte kuptuar tek atëherë kur ishte intervistuar nga hetuesia e Ferizajt. Atë kujtohet në ato takimet që ju keni marrë pjesë, a është shqyrtu në i peticion qytetarve? Ju, pasi. Asnjë. Për herë të parë, për peticion të qytetarëve, më kanë njoftu në organet policore, nga zyrtari policor. Përveç kësaj, Musliu mohoi të ketë nënshkruar ndonjë raport të shqyrtimit të ankesave të qytetarëve. Ai thotë se ka nënshkruar vetëm për mbledhjen e raportit final të PZK-s. Dëshmitor. Kjo raport, që është nënshkruar nga ju, e keni ditë që është vetëm shërtimi i kërkesave edhe ankesave të qytetarëve, nuk po punë për plan zhvillimor komunal. E keni ditë që është vetëm shërtimi i ankesave, kërkesave, peticionit. E keni ditë. Ja, që një apë jo thamë, me pas ditë që janë për shërtim të ankesave, peticionit, se këshina nënshku me asë një kështë. Se smira me atë punë, së konë obligimi imi, më morë me, ja dhe ashtë dhe maherët për zjezën, së konë, detyre ime më morë me ankesat qytetare. Me përja shtim, nëse do të kishtë me pas ankesa për sektorin të tim. Qëka e të me shkru, qëka të do ka diqe? Por të përfundim të orë, që po të me shkru në mirë atim në kuvend. Me shkruar se e raport të përfundim të orë, i cilë do të dërgohet për aprovem në kuvend. Pas Musliut në cilësinë e dëshmitarit, në pyetje është marrur Arben Ramadani, banori rrugës Kadrizeka, në nënshkrimi të cilit gjendet në peticionin e dyshuar si i falsifikuar. Ramadani në dëshminë e tij e pranoi se ai nuk ka nënshkruar asnjë peticion, por thotë se ka mundur të jetë babai i tij, ai i cili ka nënshkruar për të. Në nënshkrimi nuk është i yti. As nënshkrimi. Do vë jo, do mund të më kon. Do mërë e familjarët me, ka mundë si do më anën, a më do mënë i imi në kushtë. Ju gjithë në shtë. Pse për e thu i familjarët me? Jo, do më anën se ne kemi për bisedë, do më për me familjen të me, do më për punë dërtime, dhe po kemi biseduar në familje, jo do më anën. Po, për atërsu, jo përthom, përveç familjes dikushtit nuk di që i ka mundësi. E dhe në tashti për si ka smenje. Ku e kishë pinë ti? Unë e kam Kadrizeka. Kadrizeka? Po. Që figura dhe këtë peticion nuk është i ti? Do mund që të farë peticioni se ke posë kur, se ke posë ndurë kur? Jo. Musliu dhe Ramadani ishin dëshmitarët e fundit të thirrur nga prokuroria, ndërsa i ftuar si dëshmitar ishte edhe hetuesi policor e Krem Kogja, por me kërkesë të prokurorit të Qerkine, gjykata e anulloi dëshminë e tij si të panevojshme. Seanca e sotme përfundoi me paqartësi rreth numrit të dëshmitarëve të tjerë që do të thirren nga pala e dëmtuar dhe nga ajo e akuzuar, dhe për këtë mbeti që trupi gjykues të vendos në vazhdim.